Më shumë se 207.000 ushtarus janë eliminuar që nga pushtimi Ukrainës nga Moska, duke përfshirë 430 vrarë ditën e kaluar, ka pohuar Ministria e Mbrojtjes së Ukrainës. Në përditësimin e përditshëm të humbjeve ruse, Ministria tha se ka shkatruar gjithashtu 3.801 tanke, 575 sisteme raketash të shumë fishta dhe 331 sisteme të mbrojtjes ajrore. Numri i dronëve që Ukraina pretendon se i ka shkatruar është rritur gjithashtu me 61 në gjithsej 3.054. Sky News nuk mund t'i verifikojë në mënyrë të pavarur këto shifra, dhe Rusia nuk lëshon përditësime për humbjet e saj luftarake.